Mirëmbrëma shikues të nderuar dhe mirë se vini në orën nacionale. Sonte praniush do t'jemun Malsër Fusha. Banorët e lagjes Korilla të komunës e Prizrenit kanë një muaj e gjysëm që janë hallë me ujin e vadës. Për shkak të një qarje të kanalit i cili shfrytëzohet për ujitjen e fushave, uji ka filluar të depërtojë në shtëpitë e banorëve. Për këtë problem, përgjegjës është kompania regionale Radonici. Nacionale ka marrë rrëfimet e banorëve të cilët janë në hall me këtë problem dhe po ashtu ka tentuar të kontaktojë edhe me kompaninë Radonici. Për më shumë, ndjekim materialin e vazhdim. Jemi në lagjen Korilla në Prizren. Nive na kanë kontaktuar disa banorë të kësaj lagje për mendojme nive hallin e tyre që kanë që një muaj e gjysmë. Si pasoj e qarjes të kanalit të cili është për ujitjen e fushave, uji ka fillu të depërtojnë në për shtëpit e tyre. E përgjithse për këtë kanal është kompania regionale Radonici. Ne do të provojmë që ti marrim një telefon dhe të pyesim nëse janë në DNI për këtë problematik. Për fillimisht shikoni pamjet. Problemi jonë është uji për vadite prej lumbardet që deporton për mi shpit ton, por rjedh. Që një mujdit, kemi lajmë ru. Ka nara i shefi i Prizrenit, nisis Prizrenit. Ka inqizu, ka ba, na ka mashtu, duroni 3-4 dit. Ju zgjedhi unë problemin. Ska, bre me telefon, thir, bre shkopete. Shkom kur gjandar, unë në Gjakov e qova. Shkom një unë Gjakov. Shkom të ai shefi, si isha ty, e caktum datën të nesër mi mu taku me atë krye shefin. Kur morën vesh se ai ka qenë vetë krye shefi këtu, ka inqizu. Krye shefi i kërëu Gjakovës ka qenë në vizite jo? Ka qenë në vizite? Ka qenë, ka pa inqizime. Kur gja? Shkom polici, policia reagoj, e qoj patrodhën të firmat tinve, Prizren. Qa kanë ba, qa kanë fol, nuk e di. Inspektorët e thirëm komunale, e vizitun. U që ditën e vata. E kanë ba nëjë proces velvar, kanë janë anku. Alla kur gjo. Shpja e me vjetër, me qerpicja. Veti shtatë erë nëjnë ato. Era po vjen. Ta notën s'po frej. Pse? Po presi kur zotë shpja. Problem, kur kërë s'fët gjatë. Po vjeshtë të nga vjenë. Ashtu për e ujë, po edhe shivi me po, po edhe bora kërë shkryjet. Më shkonë shpia. E kush pagonë ojo, atë shpinë? Thira jeme, letre agonë, kush e ka ndorë? Ose Gjakova, drejtoria në Gjakova që është, ose prej Prizrenit s'ka kurgja prej nishis atinve. Se ai përna rren. Unë dhe të provoj që për mes telefonit të kontaktoj me detyrimin e emergjensave në komunën e Prizrenit, zonin Ramize Shola, edhe me këshyrë nëse kjo, zonja Ramize pra është e informume. Halo, përshëndetje. Në zonin zonin, do shka të kanë bërë kjetë në drejtërinë të unë, mirë po për këtë, për kjetë të lori të ura, vërën që së i badës. Po? Atër është kompetente kompania e badës për këta, është Radonici. Radonici është kompetent. Po, këta banorë... Po, flasim për ujnë e vadës. Flasim për ujnë e vadës, është kompetent Radonici. Alo, përshëndetje? Përshëndetje. A, po, flasim me zotin Agim Mehmeti, prej... Po. Zotin Mehmeti, unë jam Leonora, gazetare në Nacionale. Po. Po, ju thras për me ju pyt për një problematikë që ka në disa banorë në lagjen Korilla, a e në ndjeni? Po, jemi. Edhe, kini ofru zgjidhje ose çka ju keni thonë me bëhet qytetarëve sepse gjendja në shtëpitë tyre nuk qenë ka e mirë me sa e pash? Po, nuk është e mirë, po nuk është e rase keqe. Qytetarëve nuk ju mi thonë kur gjove, po, sa ta të kanë qka e bo. Po, na prejtë honës do të filloj me evitu qatë problem të rjeve su. Po, qytetarët nuk ta banorë më thanë që ju keni thonë 3-4 dit veç se që një muje gjysh ishë kjo problem. Po mirë dhe ajo, qëka ju këmë thonë, ajo ka shku. Tash është, na e mi kompani publike, jenë procedurat, jenë tenderët, jenë... Që shë bëtoni, a pe pranën e ju që i këni thonë? Po thu që i ke thonë, po ka shku ajo, s'ka lidhe pse i këni thonë 3-4 dita?
Po normal, ajo qysh me e kthym, no? Apo prej thonës unë po thonë, menaxhmenti ka vendosë me ti një operator, prej thonës do të djelë ajo dhe do të merë masa për me... A keni qenë në vizit ju të këto shtëpi? Po. Edhe ju nuk konsideroni që është rëzik nëse të hynë ujë mranda dhe fillon me... Nuk po merëm ato, me ta vlerëson ekipi rëzik shmerinë, unë nuk po vlerë, nuk jem me vlerëson. Jo, veç ti e vlerësove pak më parë, the që nuk është asë mirë asë keqe. Po, po. Unë të dëgjova, do me dhonë të hanën... Jo, po, je institucion publik, a po, edhe dush me na dhonë logari. Po, jo të jafë ty logari, une. Dush me na dhonë logari, qytetarve jo, gazetarve jo, kuj t'i jafë logari? Hajde, ty po t'i jafë logari. Kjo ishte përgjigja e zotit Agih Mehmeti, veç se u nervëzua me pyetjen tonë që ja adresun për këta banor. Ju e dëgjuat se çka më tha në telefon zoti Agih Mehmeti. A ka qenë në terren të jo zoti Mehmeti? Po, po, ka qenë. Ka vizitu, ka inqezu. Qysh ka qenë qasja atina me juve? Shumë arrogant. Shumë arrogant, te për arrogant. Prokuroria speciale e Hagës si duket nuk po mund t'i mbajë punëtorët e vet, nga se brenda pak muajsh kjo prokurori ka mbetur pa dy figura kryesore. Atë të Jack Smith, që ishte prokurori specializuar, dhe Alex Whiting, që ishte shefi i hetimeve në rastin e krerëve të UÇK-s. Tash, pas largimeve të jetë rëndësishme, dhomat të specializuara të Hagës kanë shpallur konkurs edhe për 10 pozita. Aty po kërkohen 30 persona në pozicione të ndryshme të punës, por pozitat më të rëndësishme përfshin zëvendës prokurorin e specializuar që ishte njeri i dytë në prokurinë e Hagës, në pozitën e shefit të hetimeve, të cilën e mbante Alex Whiting. Dhomat e specializuara në Hagë kanë shpallur konkurs për 10 pozita të cilat kanë mbetur të zbrasta si pasojë disa largimeve, madje në pozita kyçe. Në Hagë po kërkohet zëvendës prokurori specializuar apo në gjuhën më të thjeshtë zëvendës kryeprokuror. Po kërkohet gjithashtu edhe shefi i hetimeve për të ambuluar largimin e Alex Whiting, njeriu kryesor të hetimeve në rastin e krerëve të UÇK-s. Për këtë do të flasim vetëm pak më vonë. ZPS-ja po kërkon prokuror të lartë, prokuror, bashkëprokuror, zyrtar ligjor, hetues dhe zyrtar të tjerë që do të jenë të përfshirë direkt në procedurat që po zhvillohen në Hagë. 10 pozitat e tjera janë teknike si zyrtari prokurimit, asistent, zyrtar për financa, zyrtar ligjor, zyrtari siguris e pozitat e tjera. Kretë këto konkurse e punësime në këto pozita kanë ardhur si rezultat i largimit të disa prej figurave më të rëndësishme të prokurorisë. Madje, figura që janë marrë me hetime dhe kanë pasur barrën kryesore në rastin e krerëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Që nga krimi, gjykatës speciale në total janë larguar 5 prokurorë me pozicione të jetë rëndësishme. Shumica prej tyre, kryeprokuror e zëvendës kryeprokuror. David Schwendeman, Kwai Hongip, David Harba, Jack Smith e Alex Whiting. David Schwendeman kishte qenë prokurori pari specializuar që ishte emëruar në speciale në shtator të vitit 2016. Pavarësisht se kishte mandat 4 vjeçar, ati në vitin 2018 i u kërkua ta lëshonte detyrën. Kjo për shkak se sipas tyre kishte kaluar koha sipas ligjit amerikan për shërbim për një pensionist që kishte marrë përsëri një funksion publik. Disa muaj më vonë, Schwendeman kishte thënë për The Guardian se ai kishte marrë zëtime qysh në fillim që do t'i lejoje ta kryente mandatin deri në fund. Deklarante se ka kërkuar pavarësi të plot në punë. Në mars 2018, në një fjalim që e kishte mbajtur Schwendeman, ngriti dilema të tjera se largimi i tij nuk ishte rastësi. Ai konfirmoi se nuk ka dhënë dorëheqje, por vetëm u therr dhe ju tha se koha e tij në këtë pozitë ka mbaruar. Po në atë fjalim, Schwendeman deklaronte se kishte vendosur standarde të larta për prova e dëshmi para ngritjes së një akt akuze. Theksonte se shtetet e BE-s, pra donatorët që japin para për gjykatën speciale, duhet tashmë ngjin cenimin e zyrës së prokurorit të specializuar. Që nga ajo kohë, largimi Schwendeman mbetet ende mister. Përkohësisht vendin e Schwendeman e kishte zënë Kwai Hongip si zëvendës prokurori specializuar. Megjithatë, edhe kjo në vitin 2020 vendosi të dorëhiqej. Largimi i tij erdhi pikërisht në kohën kur ndodhi skandali me dosjet që dërgoheshin në zyrat e veteranëve. Prokuroria e mohoi se dorëheqja ndodhi për këtë arsye. Megjithatë, edhe ky largim mbetet me shumë pikë pyetje. Zëvendësues i përhershëm i Schwendemanit u emërua një kolegi i tij amerikan, Jack Smith.
Nuk kaloi shumë kohë, e Smith ngriti atë akuzat e para, përfshirë edhe akuzën ndaj thoqit Veselit Krasniqit e Selimit. Por, para se të niste zyrtarisht gjykimi për atë akuzën që ai vetë ngriti, Jack Smith u largua. Ai e lanë në gjysë më punën dhe shkoi për ta hetuar ish presidentin Amerikan Donald Trump. Por, kaluan pak muaj e Smith nuk mbeti vetëm. Ai në hetimin ndaj Donald Trumpit e mori edhe Alex Whitingun nga prokuroria specializuar e Hogës. Whiting kishte qenë një nga prokurorët më me emër të speciales. Ishte shefi i hetimeve në rastin e krerëve të UÇK-s, e një kohë edhe zëvendës kryeprokuror. Pra, për pak muaj, prokuroria specializuar mbeti pa dy nga figurat kryesore që kishin ndërtuar atë akuzat, duke lënë kështu në gjysmë punën e tyre. Një tjetër largim ishte edhe David Harba, prokurori i njohur, e la punën në Hagë dhe shkoi në Amerikë për të punësuar si avokat në një zyrë avokatie. Pra, përgjatë këtyre viteve, prokurorinë e Hagës e kanë lënë 5 prokuror me emër, shumica prej tyre në pozita të larta si prokuror të specializuar e shefa të hetimeve. Për shumicën, arsyet mbeten ende mister, përderisa proceset në Hagë tashmë janë në fazën kryesore. Prokuroria e re specializuar që u emrua si pasuese Jack Smith Kimberly West ende nuk e ka nisur detyren. Edhe pse e emruar në fillim të qershorit, kur kanë kaluar gati 4 muaj nga vendimi për emrimin e saj, emri Kimberly West nuk figuron në asnjë parashtrim apo dokument të prokurorisë. Për këtë, prokuroria specializuar në Hagë nuk ka planuar të komentoj me asnjë detaj. E kur jemi të punëtorët, përveç atyre të prokurisë e Hagës, të paknasur janë edhe punëtorët të sigurimit fizik të korporatës energjike të Kosovës. Ata gjatë javës e kaluar kanë protestuar për shkak të mos përmbushjes e premtimit nga ana e pushtetit për kthimin e tyre në kuadër të KEKU-t. Përveç kësaj, ata kanë bërë protesta të vazhdueshme për të cilat nuk kanë ndikuar që institucionet përkase të plotësojnë kërkesat e tyre. Disa prej sindikalistëve janë deklaruar edhe për nacionalen, të cilat shprehin paknacitë e tyre. E ndjekim. Kemi protestu vetëm dje, po dikun e kemi të paktën 200 protesta, nuk mundu më nxjerë se nuk e di, sa kështu vesh, para fërësirë 200 e nashtë edhe për mi. Kemi protestu e 6 muaj më rënë, kështu pëndërprejsh dhëtë ditë, e dhëtë të të bujnë ka gja shumë edhe dhëtjera i kemi pas ma heret, edhe tash ma vonë, kështu që 3 copa i kemi më bo shumë frikë, që tash ku kërkojmë, nga menazmenti KEKU-t, nga qeveria e Kosovës, nga bordi, nga ministeria, që këta punëtorët kthehen kodër të KEKU-t. Kaq është kërkesa tona janë, sepse jemi të huazuar në mënyrë të paligjshme dhe kërkojmë kthim KEK ku e kim venin. Ato nuk e ka bo KEKU për shkak të korrupsionit tyre, për shkak që njerëzit me të vërtet kanë pas përfitimet më dha ato. Kush ka pas përfitimet? Përfitimet më dha kanë pas kompanit private, po bashkarisht me drejtorat e KEKU-t, edhe ato bili jo fitime, po shumë fitimet majme, ku na jo dyshojmë, po mendojmë që edhe kanë marrë dhe banesa, ka zdiso drejtorat KEKU-t, ne men sigurimit vetëm për mësë mi këthyje, punëtorët në vend ku dasht me qitë. KEKU në përgjësi në për vena, shumë pa ka rrëthoja, ashtë me kushte të plëhnit edhe të ndotjes të ambientit shumë të lartë, ku nuk është privilegja asë më këthy edhe në KEK, po neve asë në ka dëmtu KEKU, sa që të këterin vdekje kam thane, se jam gjallë të vdekje, kam e liftu edhe për drejtën temë dhe nuk e lëshaj këtë punë. Na jemi kemi qenë dikun 140 ushtarë të QK-s, cilët ja u kena liru zyret nga sërbet edhe këta shqiptarët na bojnë kitë padrejtësi e cila ashtë një padrejtësi qa që madhe sa as vetë nuk mërëmi marë me menë. Edhe fmit, edhe fmit s'kena mujtë me i shkollue, shka këj këty në njerëzve. Vetë vendosja kështë e shkru disa plakarta, edhe disa herë kështë e shkru edhe me, dhe më thonë, ishte dalë për mes medjave, kështë dhonë deklarata për neve, cilat thëtë edhe ka thonë edhe vetë që na jemi një departament i huazumi, pa privatizum, ka folë diçka senet,
shumë sene, qa jeshin ashtu me ligjë. Edhe na ka premtu, ka thonë që nëse kthejm, nëse vim qeverin mujtë e parë, kjo pun do të kryet në bazë ligjit. Po për fat keq, apo frigor me marrë vendime edhe drejta, a nuk e di qa kanë, na po që ditme edhe jena me të hëtumë. Kështu që na kërkojmë publikisht, që na merë prokuroria dhe bisedoj me ta lidhje me kërkesat tona cilat janë me dëvërtit kërkesat lishme edhe janë të palishme nga ona e keku. Qka keni material për ma adresu në prokurori? Po na kena dokumenta, kena material cilat kesh përdorime as të mëdhaja sa së mune me marrë me mena si jo. Aty janë kushtet barbare, rrugët që tash në kanë nërejtë dishka. A po mundi me mbjetu me këto rruga? Jo, nuk është me këtë qëtë shtritime, me këto asë kjo rrugë, tash më orë në qatë nivellin, në që e këna posë 250. Na kërkojmë pej qeverisë, pej korporatës energetike të Kosovës, që këtë departament më këthyje dhe më me në kodër të kekut, me krya të gabime që i kanë bon edhe mi këthy këta punëtorë, dini te që më këthy në vend dhe punët që shimë. Tërësit këtë të rehën pej hojna të mënaqëmë dhe të jashtë në të kekut aty në mana, kemi edhe njerit plagosur aty me orëm zjarri, edhe siguria nuk është në regull aty, për shumë dhe e thirëm policinë ata mënuhën me intervenu, për nështë edhe smujmë. Nuk e di ata, kur vinë me Moska, vinë me... Nuk vinë me dur në gjepa ata. Rezikshmeria është e mojë në kek, atë dijet, ata tonë e dinë, edhe menazmenti kekut e dinë, edhe qeveria dinë tonë. Një kompleks banesori pa parë drimetanin e Kosovë, po ndërtohet në Prizren. Kompleksi Park Hill Residence me një koncept prej hoteli me 5 vje, ju ofron një jetë luksoze. Diçni në vazhdim. Mëngjesin e sejntës të akuzuarit në rastin veteranit, sërish dolem para gjykatës e shkallës e parë, lidhur me akuzat që prokuria speciali nga rkon ata. Në krye me Agim Çekun, për keqpërdorim të detyrës gjatë kohës që ishte pjesë e komisionit qeveritar për njohjen dhe verifikimin e statusit të dëshmorit të kombit dhe veteranit. Për këtë rast, të akuzuar tjerë, për posë Çekut, janë edhe 11 personat të tjerë. Për shkak të mungesës e njerit prej të dyshuarve, seanca u shtye përsëri. Ekipi nacionales ishte prezent ku na cilë pamje dhe detaje tjera nga kjo seans. Prokurorisi jo, se s'ka dene i kush o konë ljutë dhe kërë së vunë, a i betë së vunë përgo. Që është më më kalëzu pa i mu përgo zarë. Që kota që ka të që kota në amish. Prokurori, në vërë një vetë, në vërë një malë. Unë prokuror është aratë, ju të një amorë botin. Pa që fa prokurori dhe amonë. Ska qasë. Ska qasë. Dhe prejtë për 15 minuta, një është që
Magazina e famshme dhe prestigjioze amerikane i ka kushtuar një artikull Aleancës së Kosovës me Tajvanin, duke quajtur atë Aleancë të outsiderave, pra Aleancë të shteteve që janë në OKB. Krye protagonisti i këtij artikulli është një banor i lagjes Ulpiana në Prishtinë, si një i akuzuar nga Kina që përndërhyn në integritetin territorial të saj. Çka na thot ky artikull? Na njofton më shumë videoja në vazhdim. Magazina e famshme dhe prestigjioze amerikane Foreign Policy ka kushtuar një artikull Aleancës së Kosovës me Tajvanin, duke e quajtur Aleancë e outsiderave. Pra, Aleancë e shteteve që janë në Organizatën e Kombeve të Bashkuar. Krye protagonisti këtij artikulli është një banor i lagjes Ulpiana në Prishtinë, si akuzuar nga Kina se po ndërhyn në integritetin territorial të saj. Çka na thot ky artikull? Aty fillimisht përmendet lëkundja aktuale e raporteve mes Kosovës dhe Amerikës. Ti lexojmë tash fjalët e para që na dëshmojnë se e gjithë bota po e merr vesh çka po ndodh tani. Askund nuk ka konsiderat më të lartë për Washingtonin se sa në kombin e vogël të Ballkanit në Kosovë. Në bulevardin Bill Clinton në Prishtinë, kryeqytetin e Kosovës, statuja e presidentit amerikan u bën me dorë kalimtarve. Sekretarja e shtetit, Madeleine Albright, që më 1999 shtyri intervenimin e SBA-ve kundër Serbisë në luftën e Kosovës, është ndëruar me një shesh të vogël dhe me një bust afër qendrës. Por, dashuria po lëkundet. Aty më pas tregohet se si Kosova ishte përjashtuar nga Defender 23, se si kishte pasur ngrirje të përkohshme nga Washingtoni të diplomacisë, dhe se ambasadori amerikan kishte thënë që entuziazmi për hyrjen e Kosovës në NATO dhe OKB ishte zbehur. Krejt këto, pa tjetër, shkaku i pakënaqësisë me mënyrën se si Albin Kurti e kishte menaxhuar situatën. Sipas kësaj reviste, Tajvani po sheh atë që po ndodh në Kosovë me shqetësim. Kjo sepse shteti që e ka taksiratin e mosnjohjes nga Kina, ishe shtetet në Evropën qëndrore dhe lindore si port drejt bashkimit evropian. Artikulli po ashtu përmend ngjashmërit mes Tajvanit dhe Kosovës. Nëse ne kemi Serbinë si fuqi armiqësore, Tajvani e ka si e dim gjithë Kinën.
dhe të dyja përballemi për ditë me armiqësinë e njërit apo tjetrit shtet respektivisht. Miqësia tajvanezo-kosovare thuhet se polulzon në këtë artikull dhe krejt kjo me mbështetjen e Amerikës. Në këtë pikë përmendet vizita në Taipei, kryeqytetin tajvanez, të një delegacioni ku kishte edhe deputet të Kosovës për herë të parë. Nëse ju kujtohet, aty ishte edhe ish kryeministri Abdullah Hoti. Kina e kishte akuzuar Hotin konkretisht se haptas po mbështeste forcat separatiste dhe se po shkelte sovranitetin kombëtar dhe integritetin territorial të Kinës. Hoti, për aq sa e dimni, nuk është se javare edhe shumë Kinës. A e kishte takuar presidentën Tsai Ing-wen dhe ministrat të ndryshëm të qeverisë tajvaneze. Duke folur për revistën, politikani nga Raovesi tha kështu, në fakt, çështja është që të respektohet integriteti territorial dhe sovraniteti i shteteve të vogla. Nëse si kemi këto principe, shtetet e mëdhaj të fuqishme do të pushtonin kudo në botë. Ai po ashtu kësaj reviste i tha edhe këto fjalë të mëdha. Po koordinojmë veprimet mes vendeve demokratike për ta kundërpeshuar Kinën. Ish kryeministri Hoti është bashkëkryesues i aleancës ndërparlamentare mbi Kinën dhe kjo e bën figurë të rëndësishme në këtë pikë dhe ndër protagonistët e raportit të Kosovës me Tajvanin. Por megjithatë, kjo farmiqësie mes Tajvanit dhe Kosovës nuk është parë me sy të mirë nga profesori Enver Hasani, ai është shprehur kështu. Dhe ky është dallimi i madh në situatën tonë, kështu që marrëdhëniet me Tajvanin na i prishin shanset tona. Ne nuk e dim nëse na i prishin ose jo shanset tona në arenën ndërkombëtare nëse i forcojmë lidhjet me Tajvanin, por s'është që i kemi mirë ashtu kështu. Kjo lidhje, pra jashta krahasimit ideologjik, ndoshta në një krahasim të largësisë gjeografike, duket e ngjashme si ajo mes Kinës dhe Shqipërisë në kohën e Enver Hoxhës. Veç se ne të gjithë shpresojmë, duhet të shpresojmë në fakt që nuk do të përfundojë njësoj. Për të gjithë ju që keni viza e që planifikoni të udhëtoni këto ditë, na lejoni që njoftoj me opsionin më të mirë të udhëtimit ajror, aeroportin e Kukësit. Për të njoftuar me të gjitha fluturimet dhe shërbimet që ka aeroporti ofron, vizitoni faqen e tyre www.kuiport.al. Ndryshimet në komunitetet të ndryshme në për Kosovë që po i sjellë raportimi i gazetarëve të nacionales, përfshi këtu edhe burim pacollin, si duket nuk është e mjaftueshme për këtë fundit. Nga sa i ka vendosur që përveç rregullimit të problemeve komunale, ai të kontribuoj direkt edhe në rregullimin e buzëqeshjes së popullit. Kështu në bashkëpunim me ordinancën private Dentfix, ai arriti që t'i sigurojë një gruaje trajtimin stomatologjik pa pagesë. Pa humbur kohë, e ndjeki materialin. Hey, sop ju kushton me i rregullu dhëmt, unë sot kesh te dentisti me i shtrëngu protezat, më kujtu thash ai mëra që shën çmimet, po du me dit, i këqyra, s'mu do klirë, sigurisht ka shumë prej juve, aneja, që ne e pas këm kjerë, sigurisht ka shumë prej juve që keni nevoj, po veç s'keni mundësi me përbalu qmimin e regullimit dhëmve, une m'lindi ideja, Florin që abune, m'lindi ideja me i shkru me gjithë një dentist, i cili i shkon gjendje, me ja kry dykojna pa pare që ka nevoj, i shkrujta këti Dentfixit, se ma livdun shumë për si sa në thana shumë i mirë, i thash jo mi interesun për një historie me bo me ty, tha po mëre, veç si kalzova, për çka? Thash po vi me kamera tje, diskutojna spontanisht që shna vjen, te këqyrum që ka përna thët, që ku o Dentfixi, para këti hotelit famshëm, opa, si e, a e mirë, shpogallon, a është këto doktore, fejimin, kena fol. A më nëshme thirë? Të presëm dheri sa të vjen tash, doke. Espresso jo, se kum pi sët, a bëni uj, ko gjatë sjellë shumë kohan këto, edhe pët, jep që të kanë me pi. Zonjë, si e, shpogallon? Mirë, falënderit. A jetë u pritë këto me i regullu dhe më pa? Po, unë e dhëmë i kom regullu për një 2-3 ditë dhe jam shumë e knoqër. Po, a? Po. Qëfa këmë bushje, kështo, është i rekomandu shumë këtë doko, fejime?
kjo është, unë kur mjek më të mirë s'kum po, shumë është t'i mirë. Unë e niva se kum po pja bëjke shumë këtyne VIP-ve të famshme, veç ashtu e njoftova, e takova, po mene i shkruva, ke shumë i hapër, thash dvi, të këshyrem, apo prana ne kujna që ka nevoj me jabu, thash për presëm, se thash diskutoj me të, veç te e knaqën, ja? Unë jam shumë e knaqër. Vitin e kalunën i kom regullu do dham këto. Si vjet kina orbash me bursë, unë jetoj jashtë në Zvicër. Po, a? Po. Edhe jena na të dytë shumë të knaqën. Po, a? Dje, unë i kom përfundu këto dham të me. A të bënë në shtrajt? Nuk është, qmimi është, nuk është i shtrajt. Po, në krasë me Zvicër garantë është të gjamanit. Po, krasë me Zvicër është shumë lirë edhe unë shumë jam e knaqër. Në Zvicër do të me shi të kjerën, a? Mi... Po të ashti, une so kom i më regullu këto dhamët, po. Me qatë shmim, atje i regullon vishë tre dhamë. Vishë tre dhamë, e këto krejt? Këto e i regullon gjithë. O, ej, a përshë zbën mua në kun, jens, ja, nuk janë edhe qatë. Unë jam shumë e knaqë me këtë doktor. A po, a, me, okej. Okay. Edhe sot dhe kom pru motrën, po, këto, edhe okay. Doktori... Gjysën se motra nuk i ka kushtet shumë të mira për mi regullu dhamë. Po? Sa dhe këna bo, doktore ka morë gjysën e qmimit, gjysën e kumpagone. A po, a? Edhe shumë humanisht. O, oh, okej, okay. O më shlirove, qëta është perfekt ka për mu, pra o për që të farë ka uzën që e kam sot me doken. A është gati me ardhë, doke? Doke, qështë kam? Qështë po galen? A je mirë? Si. A vëllodhësh? Erdhëm direkt që shto me ka mirë, hinëm në shta s'ka lidhja, a? Jo, absolut. Qysh përkallën? Mi, super. A bëllodhësh e intervistu në këtë një paciente, ke shumë e knaqë, ne? Fëndje. Në ergo me të vizitu pak, me në halëzu ma shumë rrëth. Unë që loa vesh pak prej zyrët për shkak se s'kam fillu ala punë. Po, a që ta? Një ambijen cilin mune me pale, be. Që të na kynë shërbime tonë dentarë. Qëfar, krejt shërbimet, a? Përveç operacione matmaje që jenë me anestezin të takë. Ato nuk mundem, po për tjera të po. E proteza kësisane do? Gjitha. Krejt, gjitha shërbime tjera, po. Qa po menon për qëto protezat mija? Perfekt, po. Do me thonë një regulem, mbushje, pastrem? Gjitha shërbime, do me thonë, prej ASDNJ, përveç operacione cilat e matmaje, qoftë në po, me anestezin të takë. Sa për kujdesën Kosovart, për shëndetin oral dentar, do me thonë? Është një përparësi e madhe tash për shkak se njerëzit veç kanë fillu më vedisu dhe është një mirë se na kemi pacient shumë dhe shohim se që është një përpare me sipër. U përmisu situata? Absolutikisht, po, në kove të fundit po, për shkak se informime, trajnime, të ndryshme në për shkollat, po? Qysh prej qerdheve dhe në shkollat e mesme. A vinë shumë shpesh me regullu mërgjimtarët prej jashtit këto vëndë? Kemi shumicën e rasteve zakonisht shqiptarë të cilët jetojnë jashtë, po mirë, po nuk jemi vetëm shqiptarë të cilët jetojnë në përvende ndryshme të botës, s'për marrë vesh të Evropës, jetë Zvicrës, ka dhe Gjermanisë, Austrisë, dhe gjitha vendeve të ku ka dhe më thonë shqiptarë, kemi gjitha trojeve, gjitha vendeve të Shqipërisë, të Maqedonisë që jetojnë jashtë, mirë, po kemi dhe të hujtë të cilët zakonisht me preferencat të njerëzve të cilët janë. Po, e pse si... të në kjo tendencë, dok me ardhë dhe jashtë, me regullu në Kosovë? Për shkak se njifën që përdorën edhe materialet mina, edhe efikase, një kosishtin edhe kushtet të cilat janë qmime, do me thonë, pak ma tira. A dalojnë shumë? Këtë gjënë i dalojnë i madhë, për shkak se... Si pas zonjes, më faqet për ndërprej, si pas zonjes, më faqet krejt vëmët këto, që mi miso i gabos, të rej i kish regullu atje. Na shumë shpejt jemi të e hapë edhe klinikën në Zvicër. A po, a? 3-4 mujtë ditë po, dhe në fiksë në Zvicër. Telojnë pak sekret, një kësisht është në Zvicër, një kësisht tjetra pjesë është ku është edhe pjesa ku do të hapim edhe në Gjermani dy klinika. A po bëni me çmime të Kosovës? Jo, janë çmime të cilat janë zakonisht janë me çmime më të ulta se atje. Mirë, po nuk mundemi këto çmime për shkak se na e dimi që gjithë për shembull punëtorët të gjithçka është më ndryshe se këto dhe janë tatime më të mëdha dhe janë shërbime të cilat zakonisht nuk mundën se janë të caktuar çmimet, nuk mundemi sikur në në Kosovë që standardet janë ndryshe, po standardet janë të pak më ndryshe dhe çmimet zakonisht janë më ndryshe. Po besoj kanë më qenë edhe më të vëlefshme. Po, janë më të vëlefshme për standardet të vendeve të Evropës. Perfekt. Që sa funksionon i dot kështu si? Unë funksionoj që 13 vite. Që 13 vite, në çit lokacion, a? Jo, këtu kemi qenë më herët në Olpion, tash kemi ardhur në lokacion 3 ku, domethënë është një lokacion që është ndryshe dhe nështa është edhe
është edhe model për klinikat të cilat veç kanë filluar me ndryshim. Po, ka Xhabek, po ka edhe kështu dy kata. Po, jo, nuk tre kat. Tre kat, pajisjet ai keni kështu. Pajisjet janë më të njohur në mbot. Okej. Të firma më të njohur të bëj marketing. Okej. Nikosisht, atë shkojmë me ku dush, ti e den, ti hajde, a ki edhe lefta? Po, a ki edhe. Nejse, për 4-5 shkollë, tak. Ja, veç është pjesë ku, zakonisht neve na duhet, për shkak se ka shumë klientë edhe vinë njerë që jenë aksi ku vizume dhe shumë një okej, perfekt, shumë mire pas një menu. Apo vjen që kënej do këte, kamera, po, qishtë? Pjesa poshtë ku kryhen dhe me thonë dhe shërbimet e shërimeve dhëmbe të cilët jenë nga specialistë ndryshëm. Okej. Dikun jenë 18 somatologë më zga poshtë. 18? 35 jemi si stafë. 35? Po. Ti je pronari, do po. Me thonë. Okej. Në klinikën tonë. Pa përfshi pjesën e teknikës, ku dhe aty t'i kënë 12 veta. A i kanë kushtet e mira? Absolutikisht. Absolutikisht, ka t'i vetë. Nejse se ti thu, edhe mos mi pas, së është ti thu? Kjo pjesa, ku është pjesa ortodoncisa për protezave, okay. Edhe pjesa e shërimet dhame. Për shambull me dasht, me ka një interesum, me vënu vëm Dukatit dhe Nejsanë, po, e bënin të, e kryni këtë shërbim? Absolutikisht. E marën e Dukatit dhame, so kushtan a i shërbim për shambull? Me Dukat, zakonisht, vesh me kona era special, se nuk më i me ditë sa kësë shtë apështë. Po, a ka ndodhë në herë që ka nëndë. Aty ndryshon, po, ka kërkesa. Në vëndu ka të, po, po, ka kërkesa, po, s'punoj për shkak se gjithmonë ndryshon qmimi arit, apo, kuptan, edhe s'mun është me qenë fix. Okay. Dok, kështo, mas i ardhëm dheri këto, unë e me nova, thash, e bënëm që të spot, thash, a ishe kon gjandje, me gjithë na dikon që ka nevoj, mi a regullu dhëm, po si ka mundësit, kushtet, ose që fardar. Me knasi më të madhe. Apo? Jo një, dy, tre, sot dush. Unë jam edhe i hapun për ata që ka nevoj. Okej. Okay. Që si kanë kushtet dhe materiale, kështu që kanë dirën që. Okej, okay, perfekt. A kështu mujtë na me shku me gjithë, dikon që tashtë edhe me pru këto, edhe me këqyrë. Këto jam unë e pëtë presë. Dere... Për një me? Kur dush. Okej. Okay. Që ka nevoj, me shërbime më të mirë, kështu që. Okej, okay, fajmë dirit shumë, dok. Po shkoj unë me njëherë, pra. Pelypi, që tashti, okej. Okay. Hey, shumë letë në thabre, sene, shumë letë në tha po, hajde të këshyrum tash, qysh mja bombe arber, me gjithë. A ki nevoj mi ndrejtë vëm? Jo, shto problem. Hajde në qabo vojna. Po e bëj një status në Facebook, kush dhe që ka nevoj, letu më shkruun edhe të këshyrum personi i parë që na shkruun, kena me shku, me marrë, me pru këtës, po disa është që do me dhonë, që kjo është statusi që e bona në Facebook. Mos ta një njëheq, mos e fokusar, bërse e qëtë me montaj. Ako në e kështë nevoj me indres dhëm që nuk i ka kushtet mundësit. Këta të den fixit e binda me ja regullu dikojna komplet, që është mas mirë e shenin sorje tani. Mundësisht let jetë i e moshës rinore, se kështë të ja shumë më e lartë për të rinjë me regullu. Se që shto më tha doki kur s'ke kamera. Shkrum në qatë, krejt ju që e kryni. Okej, okay, të këshurëm tash deri sot nga shkërun t'i kosh. Ku je kështu sakt me lokacion? Në mëshirë ku? Në mëshirë të kula 3, të furra tradita. Të furra tradita? Okej, okay, se e gjina. E mira është që ka ofër, për jetë i ka në mëshirë në Prishtinë, kështu që na që tash t'i përshkujna me marë, Vlorën. Na po e presëm Vlorën, qëto na tha, të furra tradita, deri sa t'vjen tash. Vlora Vitia? Jo, Vlora Pacolle. Vlora Pacolle, ti me au, na kokon Pacollon, ndryshe be shkrujke aty mdo. Vlora Gashi, mi shkrujnë bjam një qikinis. Apo atash... E martunin Pacolle. Apo atash i menojnë njerëzën që e kena bo... Po vetë se kena ti. Skolide. Vlora, okej, okay, do me thonë, herë, kure ke bo kontrolën e fundit? Para 15 vjetë e kom bo kontrolën e fundit, do me thonë të dentisti, ama në kështu kom pos dhimbje, e kom bo një incizim të një doktor. A ki probleme kështu ki? Po, probleme majët edhe pak e kam tajt këtë ftyrën, po mundësit s'po janë për mi ndreq. Kështu që e po? Kështu që po, kom pytë në për dentista që me ma bo me ratat pak të në ashtë se me një rogë dvurit, nuk po mujna me i përbalu krejt. Edhe të një atë vegjil, qumë shtipan kërët. Ti e none? None tre njakve, shteti... Si gjithë, veç lizet e rëngë që përna jep, edhe kështu që... Ske mujt me përbalu, normal? Ske mujt me përbalu. Po. Në qatë fillim, kër i kom vinë të cimin, më kanë ndimu.
Po. Po ta është edhe njerëzia, po kanë probleme të veta, po asi, mu kanë nale dhe ndimat, veç me forcat tona që apo munët burri ka 15 turë. Qka punën burri? Taksi. Taksi, a? Sot kanë fond që të kushton krejt më regullu? 3.000 euro. 3.000 euro? 3.000 euro. Okej, okay, Vlorë, a shkojna që ta është tina të dentiste, që të e kjena kjerën, edhe e kësyrë gjandjen edhe së të me botë? Shkojna. Hajde, shkojna. Me tërheqe, këta. Gjithë nga të rëj, kur është ty e tërheki, kur është e kondër ta? Ashtu. A me arë, a ne? Hajde, Vlorë, unë athirë do kje nalë. Shkoj. Opa. Përshëndetje. Doksi e. Vlora. Po. Do ke fejime prej Dentfixit. Do me thonë Vlora e kishtë gjendjen herën e fundit kër i ka ndreq, kër i ka bu kontrolën para 15 vjetë. Pa? Është non e tre njakve. Është mbje mirë, urime mas pare. Po, tash i që në mani posë tre njakve. Po. Tre fmitë nëjmi posë probleme. Mrekulli. Po. Po. Shtatë zona jetash? Jo. Du me boni dhe ngem, për shkak që me po gjendë në shëgimin përgjësi. Okej. Okej, tash foton të e prita? Prina të e prit foton. Uploaded. Direkt të një delë dhe në programa. Po, si eksporti i montajës të e unë e këta. Qishtu e kena, mushën. Një trigoljoma. A tërë foto ja, dok? Se në thonë? Okej, aty, a? Okej. Qka po thotë rentgeni, dok? Kur të higëm, e pas ke një urë gjatë, zoj nalt, shumë gjatë. Edhe, a do me vazhdu me urë, a do me qitë implante, që ka pëtëm? Po që shë është që... Mami. Më kam fanë që e kam qilin të, e një malë. Okej. Para të një një malë. Po është du me higë, a do me krej. Du me vendos në implant për shkak se skidham. Aty du me qitë një implant. E si për mundë mu vendos, mirë po duen dëshërime. Si ko zgjatje, zgjatë, dikon një 2 javë ditë sipër, për më regullu me ura, po është aje pjesë e implantit merkuat 6 mujtë ditë. 6 mujtë? Po, po na e regullujmë këtë pjesën e sipër, po? Fillojmë me shërime, që është pejsotit, okay. Edhe vendosin implantit e lojmë në fund, që që në fund dhe sipër. Do me thonë implantit e pjesën e poshtme, ura në pjesën e apërme? Sipër, po. Okej, okay, komplet procedura me kry, krejt, me urahatu, me dhëm, 6 muaj, a? Poshtë, që kjo pjesa poshtë në mërë 6 muaj ditë, për shkak të cilën okay. Implantët du më ostifiku, du më gjitë për kocke, a si për vendosë për 2 javë ditë. Për 2 javë. Okej, okay, tash qysh është procedura, ko me orë prapë? Sot fillojmë navë me procedurën e heqës urave, okay. Dhe me fillu me shërimin e dhëmëve cilë t'i kemi. Ne problem shëndetësora ki? Jo. Perfekt. Okej. Okay. Tash ka me fillu me pjesën poshtë, ku jenë doktora, dhe më thonë të cilët jenë mirën me shërime, absolutikisht. Okay. Fillojnë me shërimit e dhëmve, tani ki punë me mu mas një, një dite dhe dite për pjesën. Okej, okay, Vlorë, ti ki me vazhdu të ashtë poshtë, do me thonë, une të falenderej s'po të munoj në ma shumë, kalion mirë, do të falenderej shumë, do gjuhemi... E kemë ndurë të sigur të ashtë që po, të vazhdojnë... Po, na kena me orë prapë. Po, na në fund mundu me të shkru edhe me pa gjendit se si ka qenë. Gjithësëse. Po, është një mirë që nuk kryhet kjo punët e na mëna ditës ose mëna ditë, për shkak të shërimeve, cilat zakonisht dimë në ndodhë probleme gjatë periudës si shërimit. Po, mërën si po fillon procedurën, si po fillon dhe... Na, kur t'i kryin krejt Vlorë, ti mund ki në Messenger, flasim prapë, kina me orgë me këqyrë, me mojtë për gjetë zdokin, normal. Ton, kaleni mirë. Qëto ko ka lista e qmimeve, mbushje kompozite 40 euro, shërimi dhëmbit 50 euro, pastërimi dhëmbve 30 euro, zbarduës i dhëmbve. Qërë qëto ka pe? Se nështëta ju interesën orëbër, se veç mujë e të mëqinë. Qëto janë qmimet njerëz të Dentfixi, krejtë ko kanë përfshime, që mos me i vetë një ka një. Vlora filloj me procedurat e veta. Na, tash kena me orët prapë, mas një kohë e me këqyrë që shpo jetës Vlorës, a i ka regullu. Normal, jo për nejësëm, po veç me këqyrë a i ka nejtë gati, me mojtë pak për gjetës. Masë ju ne penini farbore të përgjithsis, masë e fillova këto. Për ndryshe, hej, nëse ju pëlqen që apë, ju pëlqen kontenti jam, hajtë bëmë një follow bre, bërëm pasullës ju kushton kur gjënë Facebook, nacionale videos, po ashtu një share, edhe një like në Facebook bëna, edhe nacionale office në gjeni në TikTok. Hajtë orë për e montojnë atash. Ky ishte tër materiali që këshim përgatitur për ju shikues të nderuar. Për të gjithë të tjerët, që nuk mund të na përsillen në këtë kohë, mos harroni të na gjeni në kanalin nacionales në YouTube.
Dhe për të gjitha video raportime tjera në faqen tonë, në Nacionale Vitus në Facebook. Miru pafshim, nëjse mbrëma.